Një teleshikues ju përshëndet dhe thot hoxhi i nderuar, a lejohet përdorimi i parfumeve të cilet kanë në përmbajtje sasi alkooli? Çështja e alkoolit i cili përdoret në kozmetik në përgjithësi është problematike posaçërisht te juristët islam, për shkak se si shkak i kësaj problematike është se në islam alkooli a konsiderohet ndytësir apo jo. Me një fjalë, ajeti i Allahut të lartësuar me cilën ndalohemi apo urdhërohemi që të jemi sa më larg do thotë alkoolit, në të thuhet ja ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan. Allah i lartësuar thot me këtë ajet, o ju që keni besuar, vërtet alkooli, bigjozi, shigjetat për fall dhe idhujt janë vepra të ndyta prej veprave të shejtanit. Pra Allah i lartësuar në këtë ajet po thotë janë vepra të ndyta, janë të ndyta. Prandaj nëse e marrim kuptimin e këtij ajeti që po na jepet drejt për drejt, atëherë konkludojmë se alkooli qen ka ndytësir, diçka e papastër. Prandaj edhe dietarët apo shumica e dietarëve janë të mendimit se alkooli është ndytësir, është e papastër, edhe nuk duhet jo që është ndaluar të përdoret për pije, por gjithashtu ndalohet të përdoret në çfarëdo forme që mund ta përdor njeriu, qoftë edhe për kozmetik apo diçka tjetër. Prandaj shumica e dietarëve janë të mendimit se përdorimi i këtyre parfumeve që janë me alkool janë të ndaluara për arsye se alkooli në vete është ndytësir, edhe nuk lejohet ta përdorim në rroba edhe në trupin ton, për shkak se me një fjalë do thotë ne e hudhim ndytësir në rrobat tona. Ky është mendimi i shumicës së dietarëve. Ekziston një grup i dietarëve, posaçërisht i atyre bashkëkohor, për arsye se neve duhet ta kemi parasysh se përdorimi i alkoolit në këtë formë si përdoret sot nuk ka qenë e njohur në kohrat e hershme, posaçërisht në atë kohë, në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam edhe tek gjeneratat e mëhershme, prandaj edhe nuk kanë debatuar shumë në këtë problematikë se a është ndytësir apo nuk është ndytësir, për shkak se nuk ka pas kurfar fryti në këtë polemik. Fillimisht do thotë këtë njerëz janë larguar nga përdorimi. Tani në ditët e sotme thuaj se është bërë domosdoshme. Është e vërtetë, do thotë në ditët e sotme përdorimi i alkoolit nuk është vetëm në kozmetik, përdoret edhe në barna të ndryshme, pastaj përdoret edhe në tash kemi ndëgjuar kohëve të fundit edhe si mjete djegëse, si karburante, do thotë pretendohet se në një kohë të jetë e përdorshme edhe një lloj i alkoolit. Prandaj ekziston një numër i konsiderueshëm i dietarëve bashkëkohor, po edhe disa dietarë të mëhershëm, të cilët kanë konkluduar se alkooli në vete nuk është ndytësir, po është i pastër. Edhe përdorimi i ajetit do thotë se alkooli është ndytësir, këtu nuk është për qëllim nga ndytësira konkrete, po është për qëllim nga do thotë ndytësir në aspektin kuptimor, jo në aspektin konkret. Sikurse që Allah e lartësuar përdor për idhujtarët, do thotë për mushrikët, thotë innamal mushrikuna najis, vërtet idhujtarët janë të papastër. Sikurse tek ajeti i alkoolit edhe këtu e përdor. Por asnjë prej dietarëve nuk ka thënë se nëse e prekum idhujtarin apo do thotë përshëndetim me dorë me të që duhet pastruar dorën për shkak se kemi prek në një ndytësir. Ktu është për qëllim do thotë ndytësir kuptimore, jo ndytësir konkrete. Pra mendimi i këtyre dietarëve të tjerë bashkëkohor të cilët thonë se alkooli nuk është ndytësir, po është për qëllim ndytësira kuptimore, këta thonë se nëse në këto parfume të cilat përdoren kanë një përqindje të vogël të alkoolit, i cili detyrimisht është denatural, do thotë që nuk ka mundësi të atëherë nëse përqindja është e vogël, atëherë lejohet të përdorimi, edhe ky është do thonë një fetva me të cilën pothuajse një grup i konsiderueshëm i fukahave, i juristëve islam bashkëkohor dhajnë mendimin këtë lloj të mendimit, edhe e mbështesin do thotë në fakte të shumta, edhe argumente do thotë që nxirren në gojën bashkëkohore, për të cilat nuk kemi kohë tani do thotë të ndalemi më shumë. Po e përmbylli edhe një herë se lejohet përdorimi i parfumeve që kanë sasi, domthonjë që kanë në përmbajtje sasi alkooli, po me kusht që kjo përmbajtje mos jetë e madhe, për shkak se
po them edhe një herë, qëllimi i largimit nga alkooli është të largohemi nga ai alkool i cili i cili do thot e pin njeriu, edhe ky alkool i cili gjendet në për parfume nuk është tip i alkoolit i cili për shkak se i futen disa përmbajtje kimike, të cilat e pamundsojnë përdorimin e tij do thot për pirje. Allahu e di më